Nikola, si në shpozita po e gjen kjo pavarësi e 16 Kosovën? A është Kosova më e fortë se çka qen apo pozitat e saj në një farë mënyrë janë dobësuar? Në pozita të vështira, duhet thënë. Para pak muajsh kishim sulmin që ndodhi në Banjsk, marrëdhëniet me Serbinë vazhdojnë të jenë të tensionuara, dhe ende pas gjithë këtyre viteve pavarësi, nuk i është dhënë një zgjidhje përfundimtare çështjes së Kosovës. Dëgjojmë shpesh nga komuniteti ndërkombëtar, nga faktorë të ndryshëm të përfshirë që normalizimi, bisedimet, po ende nuk ka një përpjekje konkrete. U duk sikur për gati një dekadë dhe vëmendja amerikane ishte në rajone të tjera të botës, në Kinë me një problemet e detit Kinës jugore, Tajvani, Korenë e Veriut, Rusia, e tjerë merat, dhe u duk sikur u harua Balkani, u duk sikur u harua çështja e Kosovës, pati një përpjekje në fund të presidencës Trump, por që përfundoi dhe me njohjen e Izraeli, po duket sikur ka një shtyrje në kohë të kësaj çështjes së Kosovës, një paqartësi dhe nga të gjitha ata të përfshirë. Ndërkohë dhe Serbia që është patjetër një proksi i Rusisë në rajon, duket sikur Bashkimi Evropian, Shtetet e Bashkuara duan që ta marrin me të mira, ta tërheqin, një përpjekje e kotë, mendoj unë, dhe shpeshherë dhe duke lënë pak më njanë një vend si Kosova ose një komb si shqiptarët në Ballkan që kanë qenë gjithmonë pro-amerikan, me syt nga Perëndimi, për arsye të ndryshme dhe të historisë së këtij populli. Dhe ndaj e shikoj në një situatë shumë të vështirë. Do të flasim më me detaje. Sidi,